Apostulli i ditës. Atëre Pavli mori me vete ata burrat dhe ditën tjetër si u pastrua bashkë me ta në tempull dhe lajmëron kur mbushën ditët e pastrimit ku do të bëjë dhurat për secilin prej tyre. Dhe kur do të mbushishin të shtat ditë, ata jo den që ishin gazia, kur e pan atë në tempull, përzien gjithë turmën dhe vun duart mbi të, duke bërtitur. O burra izraelin, dimonani. Ky është ai njeriu që mëson kudo gjithë njerëzve kundër popullit dhe ligjit të këtij vendi dhe, këti dhe madje edhe grekët futin në tempull dhe ndoti këtë vend të shenjtë sepse kishin parë më parë trofimin e Efesianit bashkë me të në qytet, të cilin pandenin se Pavli kishte futur në tempull. Dhe u tun gjithë qyteti dhe u mblodh populli dhe si zum Pavli në oqen jashtë tempullit dhe, dhe për një herë u mbyllën dyert. Dhe te kërkonin ta avrisin shkoi fjalat e kryemisë i repartit se gjithë Jeruzalemi ishte trazuar. Ky për një herë mori me vete ushtarë e kryeqindës e usul poshtë mbi dhe kur ata pan kryemisin dhe ushtarët pushuan sa rrahu Komenti apostullit, të nderuar dhe gjues të radios në gjadhe e mishë të unë gjithë sot, lecëm nga libri veprave të apostullit, kapitulli 21, vargun 26 dhe në vargun 32. Në vargun 26, në thuet, atere Pavli mori me veta ata burat dhe ditë në tjetër si u pastruo bashkë me ata hy në tempu dhe lemron kërë në ditët e pastrimit, ku do të bëj dhurat për se cilin për tyre. Apostu Pavli ishte në Jeruzalem dhe ashtu si Krishti shkojnë në Jeruzalem duke ditur se judejn do sidheshin keq do e keq trajtonin dhe kryzonin atë, po ashtu dhe apostull Pavli nxënsi i Krishtit, goja e Krishtit. Vajtë në Jeruzalem duke ditur se si do sidheshin me atë. Të kështet judejn në Jeruzalem e këshilluan apostull Pavlin që të bënte një lloj kushti ose riti pastrimi të Nazarinit bashkë me katër të kështer jude dhe të shkonte në tempull. Dhe kështu judejn të cilit ishin armiqtë apo Pavlit, duke akuzuar atë si shkelës të ligjit dhe të vendit, të kuptoni se apostoli Pavli nuk ishte kundër ligjit edhe vendit. Dhe kështu bëri, ai mori katër nga të kështjerët jude dhe filloi të bëj kushtin për pastrim dhe të sjellë dhurat për secilin prej tyre. Dhe në vargu 27 na thuhet se kur do të mbushin të shtat ditët, ata e din që ishin Gazija kur e panë atë në tempull, përzihen gjithë turmën dhe vuan duart mbi të. Apostuli Pavli e bëri këtë kusht, jo se a i potrathon dhe besimin e krishter, a i shte i bindur në doktrinën se vetëm në përmjet krishtit shpëtojmë dhe jo në përmjet ligjit. Por, si në shkuar një vënd tjetër, aposu Pavli thotu bëra judejnë përfituar judejnë, tu bëra si kombet përfituar kombet. Kë nuk do thotë sa i trathon të doktrinën, por përdor të mënyra dhe forma si e si që të gjente ura lidhse si me judejnë dhe me kombet për të jafrura ata për krishtin. Por, pavarësi se kjo mënyrë që ju propozua apostu Pavlit nga të kështeret judejnë në Jeruzalem, tregoj se nuk kishte rezultat, sepse judejnë që vinë nga Azia, kore e panë atë në tempull, si shë të gjuëm, ngritë e gjithë turmën dhe vëdë në duartë të. Dhe akuza ishte e tilë dhe kjo në thodë në vargu 28. Duke për titur, o bura Izraelit, në dimonani, kjo është taj njeriu që mëson ku do gjithë njerëzit kunder popullit dhe ligjit të këti vëndi dhe madje dhe grekët futin në tempull dhe ndoti këtë vënd të shenjë. Akuza ishte e njëta si u bëdhe vetë krishtit. Pra, si që akuzuan në sinedër Zotin krisht si kura ishte kunder vëndit, ishte kunder ligjit, kështu ju bë dhe kjo akuz Aposto Pavlit. Dhe një akuz ako më tepër, si kur Aposto Pavlit kishte përdosu tempullin, sepse, si pas tyre, a i kishte futur grekët do me thënë kishte futur paganët në tempull. Duhet kuptem se Jeruzalemin atë ko ishte imbushur me judend të cilë vinin nga vëndet të ndryshme për festën e pendikostis dhe Aposto Pavli gjëndi në këtë grumbullim të madh njerëzish. Kuptohet se apo supavi nuk bëri asnjë gabim, nuk e përdosi templin sepse ai nuk futi paganët në tempull, sepse trofimi efesiani pavarësisht se ishte bashkëpunëtor dhe bashkulltar me apostull Pavlin në Jerusalem, ai nuk hyrë në tempull. Dhe gjithë akuzat që u bë kundërtisht një akuzë e rëme. Po do të dim se hyrja e një pagani në tempull për judenjt ishte një sakrilegj i madh dhe dënoi me vdekje. Në murin e tempullit ndodhej një mbishkrim që thoshte: as një njëri racës njërzore nuk duhet ty në tempur, dhe nëse a i hynë bëjanit të ditur, a duhet të fajsojë vetëm për dënimin me vdekje që e pret. Kështu që gjithë kjo akuz e re me kunder Apostu Pavlit, bëri që turma të ngri kundër ti. Kjo të nëjë thotë vargu 30 dhe të unë gjithë qytetit dhe unë blodhë popullit dhe si zunë Pavlin në oqen jashtë qytetit dhe për njerë unë byllën dyrët. Vashdojmë i redzëm vargjit më poshtë, vargjit e fundit për sotë, dhe te kërkonin ta të kërkonin të avrisni shkoj fjallet të kryemisi e repartit se gjithë Jeruzalemi është razuar. Ky për njerë mori me vete ushtarët e kryeqin e usur poshtë mi dhe ata kur panë kryemisin dhe ushtarët për shuan Saraori Pavli. Turma ishte ngritur kurunder apostopalvi shumë për e tyre nuk e dini se shfar për bënin, por një akuz që të në ajer se aposu Pavli meriton të të vritej me gurë sepse ishte kunder ligjit dhe aqë më tepër kishte përdosur tempullin që si pas tyre kishte futur paganët. Por, Providenca hynore në një mënyrë të krye kryemisi i repartit, duhet dim se në atë ko në Jeruzalem kishte një ushtri romake për gati një ushtarë që drejtoj nga një tribun, kjo i quaj krye dhe a i kumërivesht të razirën, zbriti poshtë me ushtarët, dhe kështu ndërryri që apostu Pavli të mos diste nga duart e judeme. Dëgjuat komentin e libri të veprave të apostu.